Bravo, shumë mirë. Atëherë, gjithmonë, sepse kur jenë park, ka shumë qenusha tjerë, dhe shpeshherë këto duan që t'luajnë. Mirë po, jo gjithmonë është kollaj që t'luajnë me njëri tjetrin, sepse duan t'njifen. Duke afruar për njëri tjetrin, e lëshon pak e nga pak, dhe fillojnë e luajnë. Po, mund t'a provosh? Jo, Lore. Jo, nuk ka problem. Goca, hajde. Ngriu, goca. Goca. Ti e ke në kontrol, gjatë gjithë kohës, sepse duke mbajtur afër ti e kontrolon. Askush nuk trembet, dhe ti i paralajmëron të tjerët. Ti thua, kujdes, do të luaj, mund t'ju bëj pis. Kështu që gjithë kohës duhet ta kesh nën kontrol. Ose kur kalon vijat e bardha, ose shumë gjëra të tjera. Në shtëpi keni ju kafsh? Po. Çfarë ke në shtëpi ti? Qen. Do të thënë kam pas. Këto qenë që gjetëm këtu rastësisht, se ju sa keni dalë nga shkolla, i keni frikë? Jo. Po ti? Jo, sepse kanë maskën dhe janë shumë të sigurt. Po nëse nuk do kishin maskën, ju do afroheshit tek ta? Duhet pyesni një herë zotin e qenit, duhet i thonim se a mund të prekim qenit, sepse ka disa qenë që janë shumë agresiv dhe mund të nasulmojnë. Se Rottweiler. Si Rottweiler ata janë shumë agresiv. Edhe ai qeni aty që e kanë çuar aty ai mund të sulë dhe mund të kafshë. Ju çfarë dini për kafshët? Si duhet silleni ju me ta? Pavarësisht në rasteve që ne kemi dëgjuar që janë edhe të kësaj natyre. Si duam ne të sillemi me ata, ashtu duhet ne të jemi ata. Ose si të jenë ata, do të jemi edhe ne. A si do duket të pëlqeu? Mua m'pëlqen shumë ke qenë. A mund ta marrësh pjesë këtë? Ja, të pyesim. Është për adoptim, po. Vërtet? Po i gocë. Kam pasur më përpara një qen të vogël, mini terrier raca, dhe na më hoqën. Pse ta hoqën? Na hoqën sepse ai nuk ne unë e leja në shtëpi kur dilja dhe nuk kisha mundësi të kujdesesha për të dhe ai bënte pis. Po mirë, po do ta doje ti një qen tjetër? Do kujdeseshe tani për atë? Unë do kujdesesha shumë për atë se e kuptova gabimin që bëra dhe kam pranuar edhe do e doja të më kthenin prapatë, nuk do doja qenë tjetër. A i ke frikë ti këto qenë që kanë vënë maskën? Jo, fare. Varet se si ti sillesh me qenin, qofse unë do të tregoja agresiv me atë natyrë që do më kafshante. Qofse sillemi të tregoja frimitet, nuk kam pëse të kem frikë fare. Kemi vendosur që pas ditëve me shi sigurisht të shfrytëzojmë këto kohë të mirë për të nxjerrë shëtitje, gocën dhe Lipën. Jemi me dy veterinerët e Spitalit Veterinar Ndërkombëtar në Sauk dhe sigurisht e do të flasim për disa rregulla specifike, por që janë shumë të rëndësishme për miqësinë që mund të krijojnë kafshët edhe me ambientin përreth, sigurisht me njerëzit që mund të kalojnë. Si veprohet për një përshtatje sa më të mirë dhe për të eliminuar edhe frikrat që mund të lindin nga njerëzit që kalojnë në rrugë në momentin që ne do të nxjerrim shëtitje kafshët tona? Atëherë, fillimisht duhet kemi parasysh që sado të miqësore të jenë kafshët, gjithmonë duhet kemi parasysh që ato të jenë të shoqëruara me litarin dhe me maskën. Kjo sepse në rrugë mund të ketë fëmijë, mund të ketë njerëz të cilët i kanë edhe pse nuk janë agresiv, mund të kenë shumë frikë dhe kjo për të eliminuar edhe shenjat e agresivitetit të kafshës, e cili mund të shfaqë kundrejt rasteve që mund të jetë i frikësuar, atëherë vendosim maskën, pavarësisht se mund kemi të bëjmë me qenë shumë të socializuar dhe shumë miqësor. Në këtë rast neve kemi të bëjmë me dy raca të socializuara. Shumë të socializuara. Në fakt kemi një mix pitbull, një qenushe, goca. Me këtë emër të veçantë, në fakt edhe unë habita kur ju thatë goca, unë e mora për gjinin në fakt, por kemi gjetur. Është shumë lozanjare dhe gjëja parë që na shkoi në mend, tham, ajde goca, tamam si ta kishim një fëmijë të vogël, edhe ngeli goca. Gjithsesi doja t'ju thoja që
gjithçka fillon që në moshën e vogël, që në moshën kur këto janë papis, domethënë në momentin që kanë mbaruar vaksinat, që i bie 4 muaj e gjysë ose 5 muaj, atëherë ne si pronar duhet të fillojmë patjetër trajnimin e tyre, duke i vendosur një orar të përshtatshëm. Le të themi gjysë orë në mëngjes, gjysë orë në darkë për ta nxjerrë shëtitje. Kjo bëhet për dy arsye. E para është që në rastin tonë për shembull goca të mësohet të ketë në mendjen e saj që në këtë orar unë do dalë dhe do kryej nevojat e mia dhe në të njëjtën kohë në momentin që del, sepse duke qenë se ka shumë makina, shumë lëvizje, shumë njerëz, të mësohet me ambientin rrethues, duke u mësuar që në këtë moshë të vogël goca në rastin tonë nuk do ketë më frikë. Do të thonë do jetë e lirshme dhe do jetë gjithkohës nën urdhrat dhe nën kontrollin e personit që e mban. Goca në të njëjtën kohë, në momentin që afrohet një person, do di se si të reagojë dhe do di si të sillet. Është shumë e vështirë të lexosh mendjen e këtyre, sepse këto vendosin në bazë të situatave dhe rrethanave të ndryshme. Mund të jetë qenushi më i ëmbël në botë, por në një moment mund të jetë rrezikshme, mund të jetë në një rrezik ose në një situatë stresante, ndoshta nga zhurma e shumtë, buritë e makinave ose shumë njerëz, dhe mund të stepet me një person që nuk e njeh mirë, mund të shkojë, mund të kërkojë të luajë. Dhe kjo mund të reagoj keq, mund t'i nxjerrë dhëmbët, mund t'a paralajmëroj, por asnjëherë nuk i dihet. Prandaj gjithmonë që në moshë të vogël, gjëja e parë është duhet t'i mësoj me litarin, me kollaren ose me batin dhe në të njëjtën kohë me pjesën e maskës. Pse? Sepse nëse ne në moshë të vogël nuk arrim dot t'i mësojmë, pastaj do e kemi pak më të vështirë që të mësohen dhe të adoptohen me këto gjëra, element ose element aksesor që ne do përdorim në trupin e këtyre. Prandaj siç tha edhe kolega, që në moshë të vogël, që në mënyrën e parë vendosin e zinxhirit litarit, që në momentin e lëvizjeve duhet të jemi gjithkohës të përshtatshëm për njëri tjetrin, si ne, por edhe qenushja për ne. Se në fakt është baza gjenetike dhe instikti, ajo do më thënë që ishtu në këto kafsh të reagojnë si pas mënyrën se si ato, jo vetëm janë mësuar, por edhe që e kanë situash në gjenetikë. Kështu që sido që tjetë situatë, gjithmonë duhet tjenë shëqëruar me një maskë dhe me litarë. Goca është 2 vjetë e gjysë, por duke qënë se ne jemi mësuar me gocën, dhe tani e kemi si pjestare të familjes tonë, edhe gjithë kohës e përkëdheli, me trajtim si tjetë një plysh i vogël. Se kur tua qenush dhe unë e shofë në këto lartësi. Jo, sepse për ne, do më thënë, është kjo idea, duke qënë se ne kemi kryuar këto familjen tonë, edhe pse njërës të rrimë mund vinë në spitali edhe shumë ndryshime mund ndodhin, duke qënë se ti e ke për ditë, edhe pse ju e nxirrni për shembull në njoftime që shikosh për adoptim, shumë persona e shohin, thotë, jo, shumë e madhe, si mund ta mbaj unë në shtëpi, ose thonë, jo, unë kam frikë sepse do të shkatroj gjërat. Në fakt, të mbash një qenush në shtëpi është njësoj sikur të kesh një fëmijë të vogël. Tani edhe fëmia e vogël do ta bëjë vendin pis, do të thyej gjëra, do të shkatroj shumë gjëra. Kështu që duhet të jesh i përgatitur. Nëse ti mendon që po unë dua ta marr, atëherë ke marr përsipër shumë gjëra. Dhe duhet të reagosh me përgjegjësi dhe me të njëjtat përkujdesje, ndoshta pak dhe pak më shumë përsa i përket kafshëve shtëpiake. Sigurisht, do më thënë, sepse kërkon edhe pjesën e trajnimit, që është shumë e rëndësishme, duke filluar, do më thënë, që nga mënyra e mësimit të litarit, me litarë që në moshë të vogël, dhe dalja me to, kuptohet duhet kemi parasysh pjesën e imunizimit. Momenti më i përshtatshëm është kur këto janë sa më të fortë në kontekstin e imunitetit dhe është koha më e përshtatshme për të mësuar dhe për të dalë me to dhe madje për të shoqëruar dhe me qenë të tjerë. Për qenë sa më social, për qenë sa më të balancuar dhe të shëndetshëm. Duke qenë se jemi njohur shumë herë dhe kemi parë shumë herë që racat të tipit pitbull janë të rrezikshme, kjo unë mendoj se ky variant hidhet poshtë në momentin që një kafsh mësohet me dashuri dhe me si thua të jetë i lirë. Të jetë i lirë në kuptimin që mos të rri i mbyllur në shtëpi dhe sigurisht të kthehet atyre instinkteve të cilat e diferencojnë. Për këtë arsye edhe në rastin e gocës në këtë rast do të ishni maskën, ajo nuk do të shfaqte asnjë rrezikshmëri për sa i përket karakterit të saj, sepse e kemi mësuar që është rritur për herë midis njerëzish me dashuri, ka qenë e lirë dhe për këtë arsye ne mund ta demonstrojmë edhe duke i hequr maskën mënyrën se si do sillet goca. Doja të thoja që nuk ka kafshë rrezikshme, por ka njerëz të papërgjegjshëm dhe shumë të rrezikshëm. Jemi ne që nuk dimë si të trajtojmë këto. Duke qenë se ne tregojmë agresiv ndaj tyre ose ushtrojmë një dhunë psikologjike, atëherë edhe këto do veprojnë në mënyrën se si mësohen.
deri tani gocën e kishim me mask. Kjo është goca pa mask, siç mund ta shikoni. Ja. Mund të fusim dorën, mund të luajmë. Ja. Asgjë. Asgjë nuk ndodh. Sepse është mësuar gjithkohon me dashuri. Duke qenë gjithkohës, duke pasur gjithkohës dashuri, edhe këto do t'japin vetëm dashuri dhe nuk do t'japin asnjë shenjë agresiviteti ose të tregojnë dhunë ose të tregojnë një mënyrë që ty të ulin. Këto janë gjithkohës, janë aty për të qetësuar, për të hequr atë stresin e përditshëm dhe për të dhënë vetëm dashuri, dashuri dhe vetëm dashuri. Duke qenë se po flasim për rregulla dhe për aksesor të domosdoshëm, gjithmonë maska duhet të jetë bashkëshoqëruese në daljet tona, sido që të jetë situata, ne për herë duhet jemi të shoqëruara me maska dhe me qafore. Kjo sidomos do të thonë kur i dalim në mjedise me njerëz, të cilët mundet mos janë mësuar me kafsh, mundet të kenë frikë, sado do të thonë të vegjël, mund të jenë ato në një moment të caktuar mund të shfaqin shenja agresiviteti, momenti kur ato e ndjejnë veten të kërcënuar dhe për këtë arsye gjithmonë duhet të jenë shoqëruar me maskën. Sidomos pasaj kur flasim për racat mëdha të tipit si Rottweileri, që gjithmonë duhet jemi të përgatitur sepse siç e thash, gjithmonë i kthehen instinkteve tyre natyrore. Ka rëndësi se si janë ato mund të jenë vërtet shumë të butë. Mirë po është ajo ideja që një person në rrugë nuk e di. Do të thonë një person mund të ketë fobi. Në momentin që e shef një qenush të këtij, le të themi një pitbull ose një qen kufir ose një qen sharri, rando, por mund ta shohë, ai mund të tmerrohet, mund të ngeli ose mund të tregoj shenja frike. Në këto momente ky qenush, le të themi mund ta shfrytëzojë këtë gjë, këtë pikë të dobët, sepse don të tregoj shikose nuk qeke ti, jam un ai që jam i fortë, jam un bosi këtu dhe ti do bësh çfarë do të them un. Mirë po, duke pasur një mask, asnjë nuk do të trembet, sepse e di që fare mirë, ky qenush, edhe nëse është më agresiv i mundshëm, nuk do ketë shanse ta kafshojë. E vetmja gjë që mund bëj, po është mund të vi, mund ta bëj pis ose mund ta rrezoj, por në asnjë mënyrë duke pasur maskën, në asnjë mënyrë nuk kafshon. Sepse thash, mund të jetë i urtë, mirë po ti mund ta godasësh. Do të thon, ti ke frikë, e godet. Dhe normalisht edhe ajo do të kthehet në të njëjtën mënyrë, sepse më goditë do të godas tani. Është instinkti i vetmbrojtjes. Ti mbijetesës normalisht do tregoj edhe forcën e vet. Kështu që gjatë gjithë kohës duhet patjetër të shoqërohemi me maskë. Momentin që ne dalim shëtitje ose thjesht për një xhiro të shkurtër duhet kemi patjetër maskën. Ky është rregulli numër 1. Rregulli numër 2 ka të bëjë me mënyrën e mbajtjes së litarit. Gjithmonë në asnjë moment nuk e dim se çfarë do vi ose çfarë do ndodhi. E vetëm mënyrë për ta pasur në kontrol dhe për ta pasur sa më afër një qenush është duke mbajtur pranë. E mira ose ideale që duhet bëhet edhe me njerëz që po i trajnojnë ose që do të trajnojnë qenushët e tyre është që gjithkohës, derisa qenushi vetëm sohet, duhet të lëvizi maksimumi 1 metër distancë nga njëri tjetri. Në asnjë moment qenushi nuk duhet të jetë më përpara dhe në asnjë moment nuk duhet të jetë më mbrapa. Duhet të jenë të dy të barabartë me njëri tjetrin që të arrijnë ta dallojnë dhe ta lexojnë komandat e njëri tjetrit. Do të thonë vetëm këtë mënyrë mund të arrijmë të jemi të sigurt që asgjë s'do ndodhi, por në të njëjtën kohë do jemi të sigurt sepse mund të jemi në një trotuar dhe duke pasur litarin e gjatë, qenushi mund të shohë një qenush tjetër dhe mund tentojë të kalojë rrugën. Gjithmonë në momentin që e kemi pa maskë ose e kemi hequr, sepse nuk e pranojnë dhe gjitha këto, çdo person që afrohet, duhet i thuash kujdes. Mos e prek. Afro me kujdes, afro në mënyrë që të njohi. Gjëja parsore që duhet bëjmë, është i tregojmë dorën. Në qovë se ne e shofim që nxjerr pak dhëmbët, do të thotë që nuk është interesuar të njohi. Që që largo. Ky ishte rregulli numër 2, po ti klasifikojmë kështu, por kemi dhe një mesazh. Sepse të dy qenushet, edhe lipa, edhe goca, janë qen që janë gjetur në rrugë. Dhe goca kur ka qenë e vogël e kemi marrë nga rruga, gjithashtu edhe lipën. Lipa është tjetër histori, por që gjithsesi ideja se të dy janë adoptim dhe në spitalin ton janë edhe shumë qenë të tjerë të cilët janë për adoptim dhe ne presim thjesht njerëz pa me procedura, thjesht me një kartë identiteti dhe mund të farem një mund të merren, sepse në fund fundit ka nevojë për dashuri dhe sido që të jetë puna, pavarësisht se ne ofrojmë, një familje mbetet gjithmonë zgjidhja më e mirë. Madje dua të shtoj për ato që persona që duan t'i adoptojnë gocën, në këtë rast është e vaksinuar, e trajtuar për parazitët e jashtëm dhe të brendshëm, plus edhe e sterilizuar që është shumë e rëndësishme. Ndërsa lipa është vetëm e vaksinuar, por jo e sterilizuar, sepse nuk ka arritur akoma moshën për t'u sterilizuar.
Madje janë shoqëruar edhe me librezën shëndetësore që tregohet të gjitha vaksinat dhe trajtimet që kanë kryer secili dhe goca dhe lipa. Dhe për këtë arsye, pas një detyrim, kushdo që mund të ketë dëshirë për t'i adoptuar, mund të vinë në çdo kohë. Pasi jemi hapur 24 orë. Ka edhe një punë për të bërë goca dhe lipa, sepse duhet të dim mënyrën se si ne duhet cilemi që ata të kalojnë në rrugën, edhe të kalojnë në vijat e bardha. Pa tjetër, në do të demonstrojmë, praktikisht, është mënyra më e mirë edhe për se cilin nga ne për ta kuptuar, por që gjithsesi në racat ndryshme, në masim më sakt të racave të ndryshme, ka mënyrat të ndryshme. Racat e mdhaja ne mund t'i afrojmë, do më thënë sa më shumë t'i kemi në kontrol, racat e vogla sigurisht mund edhe t'i marim në krah. Mirë, ne jemi gati atëherë për të zhvendosur. Patjetër. Goca lipa gati. Kjo ishte procedura që ne duhet të ndjekim. Ka një specifik që duhet ta japim demonstruese? Ku sigurisht, do më thëmë për kafshët e mdhaje, me racët e mdhaje duhet kemi parasysh që t'i kemi paralel dhe të mbajmë në kontrol pjesën e litarit jetë sa më e shkurëtër dhe kurësisht, do më thëmë racët e vogla mund edhe t'i marim në kra, si racët e mostruesun me lipën. Po, edhe goca, sigurisht që... Goca më mirë se asë një herë tjetër. Me respektimin edhe, i kulave? Po, jo. Madje ullë edhe këtu po prisët, dirë sa t'u apë të semafore dhe pastaj u bërë gati direkt për t'kaluar. Qëndroj gjithë kohës pranë, si që pamë edhe tek video dhe video demonstruese. Dhe kjo është një nga mënyrat paktën për qenushat e mdhenj, sepse fillimisht është siguria që është parsore dhe kujdesi në të njëjtën kohë. Janë këshilla praktike, por sigurisht kërkojnë vëmendjen e duhur për të qenë sa më miqësor me kafshët, edhe pse jo të heqim edhe atë frikën apo fobirat që ekziston tek një pjesë e njerëzve cilët nuk janë mësuar ai shumë. Sigurisht, mjafton t'i dorojmë dashuri, për kujdesje dhe pak liri, dhe ato do na e kthejnë shumë fish.